Mund të thot dikush nga ta, apo nga ta që vinë pas tyre. Po më pas ende shenja për argumente tjera. Më ju dërgu, përgjigja është e kotë. Nuk krynë punë. Ati që nuk i krynë punë Kur'ani si mrekulli, mrekullia më e madhe të gjitha kohërave, është Kur'ani. Nuk krahasohet mrekullia e shkopit të Musaut, e devës së Davudit, e ringjalljes apo shërimit të smurve apo të vdekur nga ana e Isaut, dhe mrekulli të tjera, çfarë do të qofshin të pejgamberëve të kaluar, nuk krahasohen me Kur'anin. Ato argumente nuk mjaftuan shumicë absolute të popujve të tyre, të atyre pejgamberëve. Edhe Kur'ani nuk mjaftoi. E çka dojnë më shumë? Por për ta hjekë sa të pak dyshimin, e kësaj pyetje cila mund të parashtrohet, në dynja apo në heret, kër dalim para Zotit, i madhi Allah ti kofshin falë, në vazhdim të bareke o ta'ala, thët, o lejnë gjithë të humbi ajetin le kulen në ledhine këfaru, in entum illa mobtilon, edhe së kërse të ju silëshet e atyre Muhammed, qëfar dhe argumentit jetër, për posë Koran dhe argumenteve tjera që u ake sielor, natyresht në përmjet Allah, aso në përmjet pejgamberit. Sikur se që kështë sjellur të atyra dhe argumente tjera, për posë këtyre, argumente të shumëta, madje, edhe sikur se të kështë sjellur argumente që ata vetë i kërkojnë. Sikur se shkupi i Musaute, ndryqimi Dorese, Devja Davute dhe mërkulli tjera, sikur se të kështë sjellur, prapë se prapë, ata do të thënin. In entum illa mobtilun le iku në ledhine këtheru, ata që kanë bo kufër, i dhitarët me kasë. Në shikim të parë dhe kuptim të parë, pas taj krejt pa besimtar dhe erin kiamet. Do të thonë, in entum illa mobtilun, ju pëlluni me neve, ju për në mashtrani, për në gënjeni, ju pëmëndohëni me dalaveret e me mashtrimet, me magjin, me prallat e juve, me në bërë neve prej veti. Jo. Na nuk bim në atë kurth që kini ra ju me kasit, ju, ato fukarat që ata që kanë pasu pejgamberin, që e grupi vogël, e shumis atyre fukarat, nuk bimi ne në atë rang, në atë nivel tëllë që kini ra ju. Pra edhe se kurset o kështë e silë qdo argument, po. Edhe se kërse të akishtë e si, lështë argument, ma dje dhe nësa ta vetë e kërkojnë.